Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, ka reaguar pas bardhjes ngjarjes kriminale në Shëngjim pak ditë më parë, ku ka ironizuar akuzat e Katranit me bojë, siç e ka cilësuar ai Sali Berishën, që u afaturoi kundërshtarëve politik autorsinë e krimit. Ky është shahmati i radhës i Berishës, thot Balla, që si gjithmonë ai do t'i gjejë anën për ta kundërshtuar. Sipas numrit 2 të Partisë Socialiste, kundërshtimi i të vërtetës dhe te varja në litarin e gënjeshtrës dhe varja në litarin e gënjeshtrës dhe shpifjes janë dy armët e vetme që ka dhe ka pasur ky mbeturim politike. Për gëzime policisë së shtetit për zbardhje në një kohë rekord të ngjarjes së rënd kriminale në Shëngjin, ku tashmë janë identifikuar mbështetur në provat pakundërshtueshme autorët, porositësit dhe për t'i dhënë mundësinë publikut të njohë plotësisht organizimin dhe financimin e këtij akti të rënd kriminal. Dhe siç ndodh gjithmonë në këto 30 vite sapo ndodh një ngjarje kriminale, nuk munguan as akuzat e Katranit me bojë Sali Berisha dhe rrughumburve që i shkojnë pas. Gjithmonë i gatshëm t'i atribuoj kundërshtarëve politikë autorsinë e krimit. Madje këtë e ka bërë edhe kur ka qenë veti përfshirë si më 12 shtator 98 apo më 21 janar 2011. Tashmë policia e shtetit dhe prokuroria e kanë zbardhur ngjarjen brenda disa ditësh dhe harresa nuk mund të jetë shpëtimi nga turpi i deklaratave dhe akuzave të nëngratës. Jam i sigurt që edhe në këtë shahmat të radhës do të kundërshtoj të vërtetën dhe do të varet në litarin e gënjeshtrës dhe shpifjes dy armët e vetme që ka pasur dhe ka ky mbeturin politike, thot Balla. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.